Kryeministri i Kosovës Ramush Radine paraqiti të premten dorëheqjen e pakthyeshme nga postiti pasi është thirrur për të marrë në pyetje në Hagë. Ai e publikoi vendimin pas mbledhjes së qeverisë duke përlajmëruar paraqitjen e shpejtë para hetuesve të prokurorisë posaçme për krimin e luftën në Kosovë. Arsyeja është se jam këtu që të intervistohem si dëshuar nga dhomat e posaçme, pra qytetarë specializuar. Javën tjetër do të kem paraqitje. Edhe kam lëshu që nuk muj me u paraqit qytetari qeverisë atje, po si një qytetarë, si Ramush Radinaj, si qytetarë qeverisë, në dorëheqje, po me rujt në derin e qytetarit qeverisë dhe qytetit, kam mendu se është drejt me marrë këtë vendim. Dorëheqja e Zotit Radinaj ndodhë në një periudhë të shtimit të tyrësnisë ndaj tij për të hequr tarifën ndaj mallrave serbe, me cilat Beogradi vazhdon të kurzojë vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Zoti Radinaj tha se me gjithë dorëheqjen, Kosova mbetet në pozicionet e saj se njohë jashtë rruga për tretit lirë me Serbinë dhe jo ndarja e saj. Me lemi të siguraj se taksa mbetet, ushtria e Kosovës shkon para, trep që është e gatshme për investime, pas kësaj dorëheqje, mandatin e këtij popullit, sovranit vendos për dorëheqjen e ardhshme me zgjedhje të mira dhe demokratike. A i tha se ta që takon presidentit të vendit të marrë veprimet për të quar vendin në zgjedhjet e parakoshme. Unë lëshoj që kërkesa e drejtë është që mandatit i kthehet sovranit, pra jo të tjerëve, pa sovranit, popullit, e popullit vendos që vlerëson më tutje. Kjo është hera e dytë që Zoti Radina jep dorëheqjen nga posti i kryeministrit. Ai dha dorëheqjen më 8 mars të vitit 2005 për të dorëzuar vullnetarisht në gjykatën për krime lufte në hapësirat e ish Jugosllavisë, prokuroria së cilës akuzon të atë dhe dy bashkëluftëtarë të tij për krime lufte. Procesi kundër Zotit Radina filloi më 5 mars të vitit 2007 dhe përfundoi në prill të vitit 2008 me pafajsinë e tij. Zoti Radina u rikthye në gjykim të pjesëshëm në korrik të vitit 2010, që ishte rasti i parë i atij lloji në veprimtarinë e gjykatës ndërkombëtare për krime lufte në hapësirat e ish Jugosllavisë. Me 29 nëntor të vitit 2012, ai sërish u shpall i pafajshëm. Tani Zoti Radina është zyrtari më i lartë thirrur për të paraqitur në Hagë, ku deri tash janë ftuar 10 rish pjesëtarë të ushtrisë qilindare të Kosovës. Në fillim të muajit gusht të vitit 2015, Parlamenti i Kosovës miratoi me shumicë votash ligjin për gjykatën e posaçme, që me emrat dhomat e specializuarave për në Hagë në ligjet të Kosovës dhe me prokurorët gjykatës ndërkombëtar. Ideja për themelimin e gjykatës pasoi hetimet e pretendimeve të dërguarit të Këshillit të Evropës Dik Marti për trafikim organesh në Kosovë, përkatësisht përfshirjen e disa prej ish drejtuesve të ushtrisë qilindare të Kosovës në krimet të luftës. Hetimet kishin nxitur reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 98-99, që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Për zërin Amerikës, Besim Abazi.